kemi të në njësin mbledhja e numrave deri në 10.000. Në shembullin 1, duhet të njësojmë shumën e numrave nën A, 2468 dhe 5649. Atëherë mbledhim 8 plus 9, 17, 7 e 1 në mend, pastaj 1 plus 6, 7 plus 4, 11, pra kishim këtu 10 që në mend, dërka që tani 1 e shënojmë dhe 100 e shënojmë. Pra 10 që e shënojmë e 100 e shënojmë, pastaj 1 plus 4, 5, plus 6, 11, 1 e shënojmë e 1000 e shënojmë, dhe në fond 1 plus 2, 3, plus 5, 8. Pra shuma e këtyre dy numrave qenë ka 8117. Në gjashën veprojmë edhe këtu për gjetur shumën e këtyre dy numrave, 8 plus 5, 13, kemi 3 e 1 në mend, pastaj 1 plus 7, 8 plus 6, 14, 4 e 1 në mend, 1 plus 4, 5 plus 7, 12, 2 e 1 në mend, dhe në fund 1 plus 3, 4 plus 2, 6. Pra shuma e këtyre dy numrave qenë ka 6223. Në shembullin 2, të njësojmë edhe në këtë mënyrë. Kemi radhitjen horizontale të mbledhorëve, mbledhim njëshet me njëshe, dhjeqet me dhjeqe, qinëshet me qinëshe dhe mishet me mishe. 8 plus 6, 14, dhe qënëm 4 e 1 në mend. 1 plus 7, 8 plus 5, 13, 3 e 1 në mend. Pasta 1 plus 3, 4 plus 9, 13, 3 e 1 në mend, dhe në fund 1 plus 4, 5 plus 2, 7. Pra shumë e këtëre dy numrave 7334. Në gjashën veprojmë edhe këtu, 8 plus 6, 14, 4 e 1 në mend, pastaj 1 plus 3, 4 plus 4, 8, më tutje 2 plus 7, 9, dhe në fund 6 plus 2, 8. Në kuadër të shembullit 3, do të njësojmë shumën e 3 numrave. Kemi pra 3 numra 4 shifror të renditur në shtyllë. 5 plus 7, 12, plus 4, 16, shënojmë 6 e 1 në mend. 1 plus 4, 5, plus 5, 10, plus 5, 15. Shikoni pra këtu, respektojmë kolonën, edhe rezultatin e shënojmë në drejtim të këtyre shifrave gjithësisht kolonës o vjeqeve. Pra patëm 5 e 1 qindëshe në mend, 1 plus 3, 4 plus 2, 6 plus 2, 8, dhe në fund 2 plus 1, 3 plus 1, 4. Pra rezultati gjithësisht shumë e këtyre tre numrave është 4856. Shkojmë të një këtu, 4 plus 8, 12, plus 7, 19, 9, e 1 në mend, 1 plus 5, 6, plus 5, 11, plus 4, 15, 5, e 1 në mend, 1 plus 2, 3, plus 8, 11, plus 3, 14, 4, e 1 në mend, dhe në fund në shtyllën e misheve, kemi 1 plus 6, 7 plus 2, 9. Vazhdojmë. 8 plus 8, 16 plus 8, 24. 4 e 2 në mend. 2 plus 5, 7 plus 4, 11 plus 5, 16. 6 e 1 në mend. 1 plus 7, 8 plus 1, 9 plus 4, 13. 3 e 1 në mend, dhe në fund 1 plus 1, 2 plus 2, 4 plus 3, 7. 7364. Dhe krejt në fund kemi shumën e këtyre 3 numrave, 5 plus 8, 13, plus 6, 19, 9 e 1 në mend, pastaj 1 plus 4, 5, plus 6, 11, plus 8, 19, 9 e 1 në mend, 1 plus 3, 4, plus 5,
9 plus 7, 16, 6 e 1/9, dhe në fund 1 plus 3, 4, plus 4, 8, plus 1, 9. Pra 9699 është shuma e këtyre tre numrave. Kemi tani shembullin 4, duke njësuar këtë shumë, të plotësojmë fushat e zbrasta. Shojmë tani, qëfar do të shënojmë 6 plus 8, 14, 4 e 1/9, pra 10/9, tani kemi, kujdes, këtu kemi shtyllën e 10-qeve, kemi 1 plus 2, 3, plus sa bëjmë 5, pra këtu do të shënojmë 2, pra 1 plus 2, 3, plus 2, pra bëjmë 5. Këtu, 5 plus sa bëjnë 8, do të shënojmë këtu numërin 3. Dhe në fond 4 plus sa bëjnë 7, kemi këtu pra 3. Vazhdojmë këtu. Duhet kemi kujdes që të shënojmë një shifër në mënyrë që të përshtatet kjo shtyllë, gjithsesi të na dalë rezultati i saktë. Këtu shihet se do të kemi 5 e 1/9, sepse 9 plus sa do të bëjmë 15, tani do të njësojmë, pra 9 plus 6 bëjmë 15, 5 e 1/9. Pastaj, 6 plus 1, 7 plus sa bëjmë 10, këtu do të njësojmë, tani këtë 0, pra edhe njëherë, 6 plus 1, 7 plus sa bëjnë 10, do të shënojmë pra këtu plus 3, pra këtu do të kemi 0 e 1/9, pra 1 plus 3, 4, plus 6, 10, 0 e 1/9, tani 1 plus 0, 1, plus sa bëjnë 7, do të shënojmë pra këtu plus 6, dhe në fund 6 plus sa bëjnë 8, plus 2. Dhe në fund të kësaj njësi mësimore, kemi shembullin 5, duke i vendosur mbledhorët në shtylla të njësojmë shumën. Kemi 9A, do t'i vendosim në shtyllë këta tre numra, pra kemi 1458, pastaj, tjetëri, kemi kujdes kur t'i vendosim këto, duhet të respektojmë shtyllën e njësheve këto, pastaj të dhjetësheve, të qinësheve dhe të mijësheve, gjithashtu do të veprojmë dhe me këtë numër, pra 1876. Pra duke pasur gjithë një kujdes se si po i radhisim, pra njëshet, dhjetëshet, qindëshet dhe mijëshet, të gjitha në shtyllë të vendosura në të njëjtin drejtim. Do të gjejmë të në rezultatin, 8 plus 7, 15, plus 6, 21, 1 e 2 në mend, pastaj, pra 20 në mend, 2 plus 5, 7, plus 1, 8, plus 7, 15, 5 e 1 në mend, pra gjithë një duke respektuar shtyllën, gjithësisht kolonën, radhitin pra këtu, të gjitha në një drejtim, 1 plus 4, 5, plus 4, 9, plus 8, 17, 7 e 1/9, dhe në fund 1 plus 1, 2, plus 5, 7, plus 1, 8. Do të njësojmë tani 9B. Kemi numrat 2418, pastaj 526. Pra duhet kemi kujdes kur i radhisim këta numra. Duhet t'i radhisim pra njëshet me njëshet këtu, pastaj vjeqet me vjeqet, qinëshet me qinëshet. Kemi të një numrin 72. Ky do të shënohet këtu, sepse ka 7 vjeqet dhe 2 njëshet, dhe në fund kemi numrin, kene kujdes këtu në radhitje, 3000, shikoni mishet me mishet, pastaj e 400, pra 804-ja, e 57. Do të kryejmë tani mbledhjen e këtyre 4 numrave në shtyllë, 8 plus 6, 14, plus 2, 16, plus 7, 23, 3,
e dy në mend, pastaj 2 plus 1, 3 plus 4, 7 plus 7, 14, plus 5, 19, 9 e 100 në mendëni, 1 plus 4, 5, plus 5, 10, plus 4, 14, 4 e 1 në mend, dhe në fund 1 plus 2, 3, plus 3, 6. Pra, shuma e këtyre 4 numrave të dhënë, nën B është 6493.